Në kushtet kur nuk ruhet distancimi social për të mbrojtur nga COVID-19, mjekët këshillojnë mbajtjen e maskës. E këtij mendimi është edhe mjekja Arba Ismalaja, e cila thotë se vendimi i qeverisë në kushtet e rritjes së numrit të infektuarve me COVID-19 për ta bërë të detyrueshme maskën ishte një vendim i drejtë. Maska nuk është një mjet i cili është i tepërt në gjykimin tim absolutisht, dhe këtë nuk e them vetëm unë, e thot organizata botërore e shëndetësisë dhe çdo institucion serioz mjekësor. Dhe lidhur me këtë pjesë, un jam shumë pro përdorimit të maskës, dhe jo vetëm në ambientet e mbyllura, por edhe në ambientet e hapura, pasi ne dim shumë mirë që distanca tek neve nuk respektohet për arsye nga më të ndryshmet. Kështu që un jam shumë pro kësaj iniciative dhe përgëzoj qeverin për këtë nismë që ka marrë. Por edhe mbajtja e maskës ka kushtet e veta. Ato nuk duhet që të mbajnë me orar të zgjatur. Mjekja Arba Ismalaja jep edhe disa këshilla në këtë drejtim. Maska duhet të përdoren për një orar të caktuar. Praktikisht, maskat kirurgjikale, këto që kemi vendosur neve, nuk duhet të mbahen më shumë se 3 orë. Pra, ne, person, në varësi të rrezikut të kontaminimit që ke, për shembull, ne mjekët dhe personeli tjetër shëndetësor, duke qenë në kontakt me shumë njerëz dhe me pacient, po ashtu që mund të jenë të sëmur, maska jo nuk duhet të qëndrojë më shumë se 2 apo 3 orë. Dhe për këtë ne kemi marrë masat e nevojshme në mënyrë që të kemi mjaftueshëm masa mbrojtëse. Ndërsa për personat e tjerë, ata mund ta mbajnë edhe më gjatë në rrugë apo diku tjetër. Përveç kësaj nuk ekzistojnë vetëm maskat kirurgjikale, tashmë mund të përdoren edhe maskat të cilat mund të lahen, pra me materiale tekstile nga më të ndryshmet. Ajo që është shumë e rëndësishme është mënyra e vendosjes dhe e heqjes së maskës. Pra, ne duhet jemi shumë të kujdesshëm në momentin e heqjes së saj në mënyrë që të mos prekim pjesët e kontaminuara. Çdo pacient mund të marrë këtë lloj informacioni, mund t'i demonstrohet pranë qendrës shëndetësore ose po ashtu ka mjaft materiale dhe online për teknikat e vendosjes së maskave apo maskave të tjera mbrojtëse nga të cilat mund të marrin informacion. Ndërka qytetarët në rrugë duket se janë të ndërgjegjësuar për mbajtjen e maskës, ku në një pjesë të konsiderueshme të tyre respektojnë vendimin e qeverisë.